Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë partneri më i sigurt, më besnik i Kosovës në shtet formim. Nuk po flas këtë çka e kemi tani. Dhe janë ide të çoroditura me mendu të kështë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të vijë ndonjë rrezikim i shtetit Kosovës. Janë njerëz të pamëshëm dhe të padijshëm. Edhe kisha kërku edhe një herë që më ndalë një çasje e cila është bukur shumë kundër kësaj frime, pro-amerikane, cile po e glorifikon fuqin ushtarake të Rusisë. Ne nuk e kemi partner Rusinë, kemi Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe jemi të orientuar nga Bashkimi Evropian. Do të qëndroj bazën pozitiv, po na duhet me qenë më të meqëm i majtë, edhe bazën pozitiv, po mi marë me e promovu këtë prezencë amerikane me biznesë amerikane.